Pas ditën e 8 maj 2020, u mbajt regjistrimi kombëtar i Pelikanit Dalmat në të gjitha habitatet kryesore në Shqipëri. Pelikani i Dalmat është ndër zogjt më të mëdhenj të botës, është mbres lënës fakti që zogu është një fluturues elegant, përkundër dimensioneve të tij, me peshë rreth 11 kg dhe gjatësi krahash deri në 3.50 m. Pelikani i Dalmat është një specie e kërcënuar globalisht, ka qenë në nënkërcënim nga aktivitetet njerëzore që çuan në humbjen e habitatit të tyre në Lumenj, Liqene dhe Laguna. Për Shqipërinë, lagunat në Liqenit e Jugut dhe të Prespës janë ndër habitatet më të rëndësishme. Vlen të përmendet fakti se pelikani dalmatian ka popullsinë më të madhe në Liqenin e Prespës së Vogël. Ato gjenden kryesisht në pjesën greke, në vendin ku Liqeni i Vogël i Prespës lidhet me Liqenin e Prespës së Madhe. Për momentin, ka rreth 1200 çifte dhe ky kontingjent popullon të dy liqenet e Prespës në tre shtetet që rrethojnë këto liqene: Shqipërinë, Maqedoninë e Veriut dhe Greqinë. Vlen për të përmendur qëndrimi miqësor i peshkatarëve në liqenet e Prespës ndaj pelikanëve. Duhet gjithashtu të theksohet se në dy vitet e fundit pelikani është rikthyer në pjesën shqiptare të liqenit të Prespës së Vogël dhe kjo shpjegohet me faktin e ndryshimeve hidrologjike në këtë liqen, si ulja e nivelit ujit, rritja e kallamave dhe ulja e presionit të faktorit njerëzor, faktor këto që ofrojnë kushte të përshtatshme për këtë specie.